Me të filluar seanca ku vendi u detyrua të shkoj në pauz pasi që kishte probleme me teknikën për të votuar projekt ligjin për investimet strategjike në Republikën e Kosovës. Ishte krye kuvendari Kadri Veselia i cili u kërkoi dy shefave të grupeve parlamentare të PDK-s dhe LDK-s që të dakordohen dhe në momentin që janë vota të hedhet në votim. S'kam votu hiç, as abstenim, as kundës po votojnë. Unë s'më ishti me zarë. Në votimin e tretë, 40 deputet votuan për, një kundër, ndërsa të pranishëm ishin 77 prej tyre, por 36 nuk votuan fare. Rezultatet e votimit ngjallën debat të nxehtë mes deputetëve. Moskalimi i projekt ligjit e nervozoi ministrën e tregtisë dhe industrisë Hykmete Bajrami. Ajo tha se deputetët të cilët nuk e votuan këtë projekt ligj, po e mbajnë peng zhvillimin ekonomik të Kosovës. Kosova ka mbet peng individve që 17 vite dhe kjo nuk është e drejtë. Andaj une kërkoj nga prokuroria që të hetoj të gjitha privatizimet dhe qysh njerës jenë bo pronar të qindra mira hektarve të cilat sot imbajnë në listën e asetëve dhe i raportojnë në agjensionin e antikorupcionit. Deputeti i PDK-s Nait Hasani pas fjalëve të ministrës Bajrami e pranoi publikisht se votoi kundër, pasi tha se qeveria po sjell në kuvend ligje të dobëta. Prandaj ta ngarkosh në një formë tillë, dhe ta shtë i bartë që të përgjithësi, kjo është barabartë me ato që Ministria përdojtë për krim dhe ata përbojnë krimin. Vjosa Osmani tha se është e qartë se ky ligj nuk kaloi, jo për shkak se 2-3 deputet ishin kundër, por sepse shumica e deputeteve nuk morën pjesë në votim. Shumica e partnerëve të koalicionit, në këtë rast PDK-s, nuk kanë marrë pjesë në votim, siç u dëshmu edhe te pasqyra e votimit këtu. E deputetja Melihate Tërmkolli tha se ky ligj nuk u miratua, nga se dikush u friksua se po i faturohet një sukses i madh LDK-s. Nuk pat votat mjaftueshme sepse dikush u frikuar që po i faturohet një sukses i madh LDK-s. Por dikush përgjegjësinë për këtë ligj ja hodhi kryekuvendarit Kadri Veseli dhe kryeministrit Isa Mustafa. Ky është dështim personalisht në radhë parë i juaj, pastaj edhe i kryeministit Republikës Kosovës. Edhe kështu nuk mundi një mbashtu qytetarët. Nga këtu filluan akuza e kundër akuza ndërmjet deputetëve. Deklarata e deputetës Melihate Tërnkolli se vetëvendosi është në val të njëjta me listën serbe ka ngjallur reagime nga kjo lëvizje. Glau Konjufsa tha se lista serbe është formacion politik i krijuar nga Thaçi në Bruksel në 2013 dhe është nga marrveshja e Rashkës. Nga Tërnkolli, a di me cilën marrveshje është lista serbe në koalicion me juve? Është në koalicion me marrveshjen e Rashkës. I menjëhershëm ishte reagimi deputetës Tërmkolli. Kallëzoni ju, mos i po dini, se po thojnë që edhe vetëvendosjen e ka kriju Kadri Veseli. Në këtë seancë, kuvendi e mroj Haxhi Dërgutin, antar të këshillit drejtues të Institutit Gjyqësor të Kosovës. Në seancën e sotme që vazhdoi nga dje, para se të jepej pauza, kuvendi nuk arriti të zgjedhë zëvendës drejtorin e autoritetit regulator për shërbimet e ujit, pasi asnjëri nga deputetët nuk mori votat e nevojshme. Për këtë pozitë u tha se do të përsëritet konkursi. Seanca e ndërprer për shkak të mungesës së kuorumit do të vazhdoj të hënën.